jem të jetu me një jetë e cila jem të lakmu shumë mas kësaj dynjoja, po kupton, është një sen që nuk jem të menu për ma vunë, vetëm për tashmë. Vetëm për tashmë edhe po menojmë që gjithë shka është e lidh me këtë jetë. Nuk po menojmë jetën pak ma vunë. Na shta dikuj t'i ke bo keq, dikuj ne ka thoni fjallë t'keqe, pëndo, kërko foli, së është marë. Nuk është marë me kërku foli. Përshëndetje. Përshëndetje, si. Kjeni? Shqip të mësë mund. Kjo kemi? Viti. A viti, ja. Po. I ndërëm, punon? Po, punon. Qa së të? Punoj me transport, me kamiona, shofer jem. Shofer? Po. A është punë e lodhshme? A është sa dush. A është punë e lodhshme. A më tërgon? A paguat që ke mund të jetë? Paguat, se jim privat, jim firmë të unë, paguat, normal. Paguat? Normal. Për t'i është privat paguat, për ndryshë me rrugë nga shta nuk është bashkë e leverdifshme, po... Nuk kam privat paguat. Paguat? Po. Mirë, indërëm, apë nga tërgon? Për jetën tonë, që shka qenë të tërgjë? Mirë, ka që një jetë mirë, shkollim të mirë, jetë mirë kom pas, nuk është që kom pas në arë jetë keqë, me thonë me jekë për di shka ju. Dhe me thonë, jetë mirë ki pas? Jetë mirë kom pas. Standard mesatar, jo, asë jetë luks, për shambull, po jetë mirë kom pas. Te luksi nuk i rënë? Jo, jo, te luksi, jo. A më të rëgënë? Na ka ku për me shku te luksi. Ka ku? Ku për vendonë atë kuën që për luksi me pas? Ajë tashtë, qërë tashtë, pa punë, së më nëshme arritë asa. Me punu shumë për me më rrinë, qatë sos, të luksit, po... Na shta me një tardë me tafërt, pëse ju? Pëse ju? Dhe më dhe parashen njerë punën, mënë sa nej... Po, pa punën, me nej që s'ka kur gjë. Pa mundu, pa e dhonë, që me thona që e kim fjallit, pa e dhonë zërës, nuk ka diqka. Unë e mendoj qashtu, ta shtë dikush nështë ta mendon ma letë, po unë ju. Qa mendoj për shumicën e trive, që të më thonë, lakmojnë shumë mas luksit, mas sa gjonave që nështë ta... Qa me thonë, dhe, është, jem të jetu me një jetë e cëla, jem të lakmu shumë mas kësoj dynjoja, po këpëtën, është një sen që nuk jem të menu për ma vunë, vetëm për tashmë. Vetëm për tashmë edhe po menojmë që gjithë shka është e lidhë me këtë jetë. Nuk po menojmë jetën pak ma vunë. Në mëne që kjo gabim. Se po menojmë veç që ku është e mira, ku është luksi, ku janë sanët e shtrajta, po edhe këtë të sanë nuk bo në apet papunë. Papunu nuk ka. Unë e menej, papunu nuk ka. Në desh punove gjukacë, në desh punove polecë. Do be punu shumë për marit ati. Unë e menej. Ta është nuk e di. Ta të rritë përmënoj që mërëna notës mu pasënu, po është problem. Për mua problem. Në është ta me punë të qia pasënu në sane, po me punë të mirë a problem. A vërë që pjesë arinis edhe janë në rrugë të gabune, dhe më thonë me disa punë të qia që po arinë? Po, më mëndoj që janë në rrugë gabume, po në është ta me kuhën, këthejën, edhe me nujmë pak se ku janë e tek janë e qyshenë. Spo ditë është. E përmene edhe botën tjetër, për më duket, për do të me menu dhe për ato? Po, normal. Do të me menu. Ti nuk është për shemë me nuk vetëm për tashme në tardë me në kërkun heqë. Dhe po, të më ka njëri pak religjës, pak besimtar, pak me ditë se për shka për jetujme, shumë shkur të dhe shqip, me ditë për shka për jetujme. Që kjo është qëllimi, që fse ke orën këtë jetë, që kjo është qëllimi. Me punu, po prapë se prapë me menu për ma larkë, se nuk është veç për mesh për këtë jetë, se nashta i ki 20 vete, 30 vjetë jetë e 40 aty zotit që shtë ka thonë, po është më menu për ma. Sa beson zotit? Më besoj shumë. Jam religjës, folë nga 5 vokte, jam mirë, jetën e kam të mirë, qaqë. Jam shumë, si me thonë, jam shumë happy. Ti e plumëturi, si ti e shfeja, ti e plumëturi, qëfëse je e përmbajqë. Qëfëse si je e përmbajqë, ma tërë, shumë ka zdojtë, po, shumë e bërë. Sa kërkon ndim prej Zotit? Po kërkoj shumë, gjithë mund me posë në bështetjen të ajë. Gjithë mund me posë në bështet të ajë, edhe besoj që sara që në bështetjen të ajë ka me posë sukses. Unë me ndaj ashtë. Që kjo është me posë njëri një qëllim njëtë kur të vje. Unë me ndaj që du të me posë një qëllim njëtë edhe që se kërkon dhe shka më mundu prej Zotit që gjithë mund me pritat përgjithë. Që kja është, gjithë mund dhëtë më konë një pëndushëm për gjithë gabim që e bënë, pëndovë gjithë dhëtë, pëse ju,
çdo gabim, çdo nashta dikujt i ke bo keq, dikujt ne ka thonë një fjalë të keqe, pendo, kërko folje, s'është marrë. Nuk është marrë me kërku folje. Që kjo është? A pendo shpesh ti? Po pendo na, për shkak se këtë jemi gabimtar, si cilin njëri gabon. Nashta dikun gabon shoqni, dikun gabon nashta te familja, te gruaja, te shoku. Është mirë me kërku folje edhe më pendu, pse jo? Jerom kisha dash një mesazh për fund për gjendjesit tonë në porosi. Po gjithmonë punoni edhe ndroni shumë. Edhe besoj që momentin që ndroni këtë mbrëmjen e saktë. Po kur mos gjithmonë vazhdoni çatë ndrem, nëse keni më ndrru gjithmonë çajo ka më dal. Unë mendoj ashtu sepse nëse keni ambicie në jetë, mundov që atë ambicje me qu deri në fund që me arrit qatë. Që kjo është mesazhi jam. Dërëm, më bashkëndes. Faleminderit.